Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjekët e mbajnë sekret, Rigon dhe vaj ulliri, kura që na shpëton të gjithëve nga kolla. Kolla është një sëmundje zakonshme e dimrit e cila shkaktohet kryesisht nga një infekcion ose edhe nga ndryshimi i motit. Shumica e njerëzve janë shumë të ndjeshëm ndaj problemeve të frymëmarrjes në këtë sezon, ndaj është mirë që në këtë periudhë të mbrohesh se sa të marrësh trajtim. Nëse je pjesë e atyre që vuajnë nga kolla në kohën e ftohtë, atëherë me siguri ju keni nevojë për këtë trajtim natyral. Mjaltë dhe piper i zi është kombinimi natyral më i mirë për të parandaluar kollën. Mjalti është një nga produktet naturale më të mira për të parandaluar gjithashtu dhe trajtuar sëmundjet e dimrit si kolla, ftojet e zakonshme apo dhimbjet e fytit. I njohur për veti terapeutike, mjalti përmban anti-bakterial dhe antioksidant, të cilët nxisin sistemin imunitar dhe parandalojnë kollën. Piperi i zi i përdoru gjersisht për të dhënë më shumë aromë dhe shije ushqimeve, vepron gjithashtu si ilaç natural efektiv për të parandaluar kollën dhe të ftohtin. Piperi është i pasur me lëndë ushqyese thelbësore, si vitamina C, flavonoidet, antioksidantë dhe antibakterialet. Kur përdoret i kombinuar me mjalt, piperi i zi lehtëson gëlbazën dhe të ndihmon të kesh frymëmarrje më të pastër. Si ta përdorësh? Ka dy mënyra të thjeshta por shumë efektive për të përdorur piperin e zi dhe mjaltin për të parandaluar kollën. Piper pluhur dhe mjalt. Piq rreth 4 deri në 5 kokra piper të zi në flak të ngadalt. Lëreni të ftojnë dhe thërmojeni derisa të bëhen pluhur. Në një gjysmë luge mjalt, shton një maj luge piper, përzije dhe haje. Bëje rregullisht çdo mëngjes për të parandaluar kollën dhe qëndro sa më larg të mundesh nga i ftohti. Çaj me piper të zi. Në vend që të pish çaj normal, pi një çaj me piper të zi në mëngjes për të qëndruar sa më larg kollës dhe të ftohtit. Gjithçka që duhet të bësh është të shtosh 2 deri në 3 fara të zeza të grira ose pluhur të çajit në një gotë me ujë të nxehtë. Për zjerjen, lëreni të vlojë për 5 minuta, pastaj shtoni në të edhe një lugë gjelle me mjalt. Dorme një kundër kollës dhe alcarimeve të fytit. Ja receta që ju duhet. Rigoni njihet për fuqitë antibakteriale dhe rekomandohet të përdoret për trajtimin dhe kurimin e shumë sëmundjeve apo problemeve shëndetësore përfshirë këtu edhe kollën. Në këtë video do të mësoni se si të përgatisni shurupin e rigonit për përgatitjen e tij dhe ta përdorni atë kundër kollës. Për përgatitjen e shurupit natural për kollën, ju nevojiten për bërësit, gjysmë filxhan, çaj me mjalt, 2 thelpi hudhër dhe 2 deg rigoni të freskët. Si pas dëshirës mundet që të shtoni edhe gjysmë filxhani me qep të grira dhe lëngun e një limoni. Përgatitja, vendoseni një tenxhere të vogël në zjarr, hidheni gjysmë filxhani, çaj me ujë, dhe më pas kur të marrë val, hidhni thelpin të hudrës dhe rigonin. Zjeni ato për 5 minuta dhe më pas, hiqeni tenxherën nga zjarri. Lëreni të ftohen për disa minuta dhe më pas shtoni mjaltin. Lëngun mund ta pini me një herë. Një alternativ tjetër e përgatitjes të shurupit është që t'i fusni të gjithë përbërësit në një kavanoz dhe t'i mbani gjatë gjithë natës. Në fillim fusni rigonin dhe më pas hudrën, limonin e prerë në feta dhe qepët. Shto mjaltin dhe ujin, mbylleni kapakun dhe lëreni të mbyllur deri në mëngjes.
Të nesërme mund të përdor një shërupin dhe pjesën e mbetur të mbani në frigorifer. Shërupi përgatitur në këtë mënyrë është më e fort se sa vlerat e qepës dhe hudrës mbeten të pandryshuara. Shërupi Rigonit mund të merret jo vetëm kundër kollës, por edhe problemeve dhe acarimit të fytit. Ju mundë që të konsumoni nga një lukë gjelle shërup sa herë që të keni nevoj. Ky shërup nuk është i përshtatshëm për fëmijët nën 2 vjeç për shkak të mjaltit. Kura shtëpiake me sherebele dhe mjalt për ftohje të papritura. Ulja e temperaturave shoqërohet me rastet në shtim të tërprekurve me ftohje të papritura. Ndryshimi i temperaturave të mëngjesit dhe mbrëmjes nga ato të drekës sjellin gjithashtu konfuzion në mënyrën e të veshurit. Si rrjedhim, të gjithë ne jemi të ekspozuar ndaj ftohjeve të pandryshueshme dhe të pranishme në dimër. Problemet me fytin, bajamet, kolla dhe rrufa janë shenjat më të përhapura. Shoqërohen gjithashtu me një lodhje të vazhdueshme që e bën stinën të hyjë me këmbën e duhur. Ndaj ne ju këshillojmë një përzierje efikase për të përmirësuar shëndetin, për të ringjallur organizmin dhe për më shumë energji. Mjalti dhe sherebela janë dy dhurata të natyrës që së bashku përbëjnë një super fuqi kuruese. Në Shqipëri, sherebela është një bim me shumë rëndësi. Sherebela gjendet në mjaft të zona të veriut, si për shembull, aq shumë sa ne e eksportojmë ato edhe në vende të tjera. Për bërësi që do t'ju duhen janë 30 gram gjethe të thata sherebele, një majluge, piperi kuq djegës. Gjithashtu, ju duhet 3 gota ujë, mjalt sa më cilësor dhe lëng limoni si pas dëshirës. Përzjeni sherebelen, piperin dhe ujë në një enë, vendosteni në zjarë për vlim, pastaj ulni pak nxehtësin dhe zjeni diri sa ujë të përgjysmohet. Më pas, hiqeni nga zjarri dhe lëreni të ftohet pak. Shtypni gjethet e sherebelës brenda çajit në mënyrë që të nxirrni sa më shumë lëng prej tyre. Më pas, kullojeni. Shtoni mjalt përfshirë dhe lëngun e limonit. Pas ftohjes, vendoseni në frigorifer dhe pini nga 1 deri në 2 lugë gjelle ose më shumë, sipas nevojës për qetësimin e dhimbjes së fytit, për kollën dhe për infeksionet që mund të keni në rrugët tuaja të frymëmarrjes. Çfarë duhet të dini për të mos u neglizhuar? Çaji i sherebelës këshillohet që të mos përdoret tek gratë shtatzëna. Sipas informacioneve, sasi të mëdha të sherebelës munden të shkaktojnë rrahje të shpeshta të zemrës. Nëse vuani nga diabeti, ne ju këshillojmë që ta merrni këtë recet vetëm me këshillën e mjekut. Gjithashtu, nëse doni të shpëtoni nga ftohja, shtoni kostin në listë. Këtë dimër ekziston një shans i madh që të mund të kërkoni gjithçka për të shpëtuar veten nga një ftohje e bezdishme, e vazhdueshme dhe ndonjëherë dhe e keqe. Ju duhet të konsideroni të shtoni kostin në listën tuaj të gjërave për luftimin e ftohjeve. Mike Rubin, nën kryetari hulumtimit të ushqimit për Këshillin Kombëtar të Qumshtit, tha se ka disa gjëra në kost që mund të tregojnë se në teori do të ishte e dobishme. Kosti është plot me probiotik të cilët të gjithashtu mundet të ndihmojnë në forcimin e sistemit imunitar. Studimet që kanë parashikuar probiotikët kanë gjetur rezultate premtuese në drejtim të zvogëlimit të kohës gjatjes dhe intensitetit të ftohjes. Kosti gjithashtu përbën një tjetër forcues imunitar, zinc. Hulumtimet tregojnë se zinku mund të që të zvogëloj kohës gjatjen e simptomave të ftohjes. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, çdo ditë kliko subscribe.
juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.